Mirë, mirëkthyer në studio, do të shkojmë sërish në portin e Durrësit, ku ditën e sotme ka mbritur anija me mbetje të dyshuara si të rrezikshme pas 3 muaj, e cila u nis nga porti i Durrësit për të rikthyer sërish. Organizata e rrjetit të Bazelit, ajo që zbuloi dhe eksportin e dyshuar të palishëm të mbetjeve nga Shqipëria në Tajland, është në këtë momente duke organizuar një konferencë për shtyp rreth asaj çfarë ka ndodhur, do ta ndjekim në këto momente. Që në vitin 97 që punon për drejtësit një mjedisore dhe për të informuar gjithnjë më tepër në lidhje dhe me çështjet që kanë të bëjnë me trafikun dhe me transportin e mbetjeve dhe në rastin konkret të mbetjeve të rrezikshme. Kështu që Jim, fjala për ju. Thank you very much, everyone, for gathering here this morning. My name is Jim Puckett. I'm the Executive Director of the Basel Action Network, which is based in the USA. Faleminderit të gjithëve që keni ardhur sot këtu, këtë mëngjes. Emri im është Jim Puckett, jam drejtori ekzekutiv i rrjetit të Bazelit, i cili ka qendrën në Seattle në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. We are here on the occasion of the arrival of the ship Moliva, who is holding 102 containers, 2,100 metric tons of what we believe is toxic waste that originated here in Durrës, went all the way to Singapore, and is now finally coming back today. Ne jemi mbledhur këtu me rastin e arritjes anijes me mbetje toksike me 102 kontenjer dhe mendojmë që ka rrugën nga Singapori dhe do vi këtu në Durrës sot. We expect the ship Moliva to be docking right behind my shoulder over here in the afternoon. Ne presim që anija Moliva të arrijë prapa krave ton dhe të ankorohet pasdite. It was due to come in this morning at 8 o'clock, but it has been asked by the authorities to hold at the anchorage about 1 kilometer offshore. Pritej që të arrinte sot në mëngjes në orën 8, por është kërkuar nga autoritetet që të mbahet 1 kilometër larg bregut. We have it on good authority that the captain asked to come in and was told to stay put and wait. Kemi informacion që autoritetet kanë kërkuar që kapiteni të vi dhe të qëndroj në pritje tashmë. It is our belief that the delay is due to you all here. Kam besoj që kjo vonesë, kjo shtyerje është për shkak se ju të gjithë jeni këtu. But we do believe that this afternoon it will be situated here at this spot. We are not sure what the authorities will do next. Ne besojmë që pasdite anija do të ankorohet pikërisht në këtë zonë, por ne nuk jemi të sigurt se çfarë do të ndodhë më pas nga autoritetet. We do know that there's a prosecution investigation ongoing. We would hope that the prosecutor team will be here when the ship arrives. Jemi në dijeni që ka një procedim penal nga prokuroria për këtë çështje dhe besojmë që ekipi i prokurorisë të jetë këtu kur anija të arrijë. We would hope they would put the containers under high security watch and not allow them to be opened until it can be done in an organized way in the public view so that the contents can be sampled and later analyzed. Shpresojmë që hapja kontenjerëve të bëhet nën mbikëqyrje të rrept dhe në vëzhgimin e publikut gjithashtu dhe derisa çdo gjë të skanohet dhe të ekzaminohet për mbajtja kontenjerëve. There has been a lot of controversy about this waste shipment. Ka patur shumë polemika për këtë dërgesë me anije. Some people are saying that it is not hazardous waste. We are claiming we are 95% sure it is. We would like to find out the truth by a proper investigation and sampling and analysis.
Ka diskutime që nuk ka mbetje toksike, por ne jemi 90% të sigurt që këto kontenjer përmbajnë mbetje toksike, kështu që kërkojmë dhe presim që të ketë një analizë të plot nga organet kompetente për përmbajtjen e kontenjerëve. In any case, we are 100% sure this waste should never have been exported to Thailand. We have gone to Thailand, to the factory where it was intended to go. Jam 100% i sigurt që kjo ngarkesë nuk duhet të eksportohej në Tajland. Ne kemi shkuar tek fabrika në Tajland dhe kemi parë aty në vend. We did take samples at the factory around the facility. The soil and dust were analyzed. We found levels of heavy metals like arsenic and lead far exceeding the Thai guidelines. Kemi bërë ekzaminimet tona në fabrikë dhe në zonat përreth dhe kemi gjetur që aty ka mbetje toksike të rrezikshme, arsenik dhe plumb, kemi marrë edhe pluhurin dhe kemi investiguar. And the levels were even higher than those found by the United Nations at Elbasan, one of the hot spots of Albania, where the steel industry is operating and where we believe this waste originated from. Ne besojmë që kjo ngarkesë ka origjinën nga kompania e Çelikut që është vendosur në Elbasan dhe për këtë arsye janë bërë të gjitha vëzhgimet e duhura. So the levels were even higher than the Albanian levels at this Thai facility. And we are very concerned that this type of export continually to these type of places around the world is just contaminating agricultural land and harming the people and the environment. Niveli mbetjeve toksike që ka dalë nga Shqipëria është përtej niveleve të lejuara dhe ne besojmë që ky eksportim i ngarkesave është ndotje për zonat të agrikulturës edhe të ambientit, mjedisit. When industry has a pollution problem, the solution is not to export it to other parts of the world, it's to solve it here at home. Kur industria ka probleme me mbetjet, zgjidhja është që të mos eksportohet në vende të tjera të botës, por të kërkohet zgjidhja aty ku bëhet industria. So we are hoping this ship sends a message that its arrival back home is just the beginning, not the end of this story, because there's a lot of work to do to find out who the perpetrators were and what we're going to do about this kind of waste in Albania in the future. Atëherë, kthimi i kësaj anije këtu përsëri mrapsh në Shqipëri është fillimi i kësaj historie dhe jo fundi, pasi ne besojmë që këto mënyra për t'i eksportuar janë të dëmshme dhe duhet që të kemi marrje masash të duhura për këto çështje në këto nivele. The first thing that needs to be done is to have a public opening of the containers, break the seals, take samples. We are here to tell the Ministry of Environment and the Prosecution Office that it's normal to split the samples with independent bodies. BAN is here to collect the sample from the ship, and we urge that they send other samples to other independent bodies to have an accurate testing at the laboratories. Gjëja e parë që duhet të bëjmë është që të hapen kontejnerët në vëzhgim publik, të merren ato modelet, kampionet dhe të analizohet. Once the sample is analyzed, you will have a chemical fingerprint. Sa po të analizohet modeli apo kampioni, ju do të keni një gjurmim të këtij analizimi. And you will be able to determine precisely who the generator, the origin of this waste is. Dhe kështu ne mund të kemi një fakt konkret për të ditur se kush është, cili është organi i origjinës që ka shkaktuar këtë mbetje toksike. So later today, I hope to meet with the ministry. They have invited us to their offices. We hope they will commit to letting us have a sample that we can take to a laboratory, and that they too will find another independent body for another sample. So hopefully we have at least 3 independent investigations on the
nature of this waste. Më vonë kemi takime me Ministrinë e Mjedisit, të cilët na kanë ftuar dhe shpresojmë që të na lënë të marrim modelet, kampionet nga kontenjerët dhe të bëjmë analizat tona, edhe ata do të bëjnë analizat e veta dhe shpresojmë të arrijmë që të kemi 3 kampione me 3 analiza nga 3 organe të ndryshme. So now we will take your questions and have them translated for me and back to you. We will take them one at a time, please. Tani është koha që ju të bëni pyetjet dhe të përkthehen dhe pastaj ju japë shpjegimet me radhë, ju lutem. Durrësit vendosi sot sekuestrimin e 102 kontenjerëve. Si e konsideroni këtë vendim? Durrës Prosecution Office has ordered today the sequestration of 102 containers. How do you consider this action? This is good news that the prosecution is taking charge immediately. Kjo është një lajm i mirë që prokuroria ka marrë më njëherë vendim. The containers do need to be safeguarded and the opening of them needs to be fully transparent in the public view. Kontenjerët duhet të ruhen në masa të rrepta dhe duhet të hapen me vëzhgimin e hapur të publikut. No one will trust the results if they don't see transparency and the sampling done in daylight. Asnjë nuk do t'i besoj rezultateve të analizave nëse këto nuk kryhen në transparencë të plotë në sy të gjithëve. Ku është tani Albania dhe ka mundësi që të jetë ndet hapur apo është sigurt që do ankorojë të portin? Where is the ship now? Is it in the sea exactly or The ship is about 1 kilometer off. You can actually see it if you get a vantage point. You will see 3 ships at the anchorage. The Molina is the middle one. Ania është 1 kilometër larg bregut, ju edhe mund ta shihni nëse keni një pamje edhe më të gjatë detit. Ania e mesit është Ania Molina, e cila është Ania fjalë për cilën po flasim. Is it a risk to stay over there? Well, there's a restaurant right over here called Rooftop XV, and you can go up there and have a coffee, and up there you will see in that direction 3 ships at the anchorage, and it's the Moliva is the middle one. Yes, but you can see it from there. It will come at the port or it can stay at the open sea? We're not sure, but I believe that they're waiting till this afternoon. I don't think it's going to go anywhere else. It's been told to wait. I think it's waiting for this press conference to be over with. Atëherë mendoj, nëse ju shkoni te një restorant këtu sipër në Rooftop quhet, mund ta shihni Anien, është e mesit, Ania Molina. Besoj se nuk do të ikë gjëkundi, pra do të qëndroj aty derisa të ketë një njoftim, derisa kjo konferencë për shtyp të mbarojë dhe të vazhdojmë me diskutimet. Do të rezultojnë ashtu siç ju mendoni që janë mbetje të rrezikshme. Si mendoni më pas ku duhet të përfundojnë këto mbetje? If the analysis result as you are pretending that toxic waste is in these containers, what is your opinion on these containers? So where do they have to be sent? Yeah. If what we're saying is true, and we're 95% sure that this is steel dust collected by filters at the steel plants in Elbasan. It is hazardous waste by international law, and this export was a criminal export, should never have happened. Nëse është e vërtetë dhe ne jemi 95% të sigurt që këto kontenjerë përmbajnë mbetje toksike të cilat kanë dalë nga metalurgjiku e Elbasanit, kjo është një proces kriminal, le të themi, dhe është e ndaluar. And this kind of waste normally